E mërkura që e dita e fundit e afatit që u acaktuan për ekzekutim të pagës, e me që kërkesa nuk ju realizua punëtore teknik të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në kryeqytet nisën grevën. Disa prej tyre sipas kolegëve s'patën mundësi t'i bashkohen grevës për shkak të mungesës së të hollave, e të tjerët që ndruan brenda orarit në korridorin e QKMF-s. Normal, ajo me qenë me kohë edhe për ka vështirësi e lemo tash në këtë kohë. Disa kanë kredia, disa janë nëna që janë vetë ushqyse, disa burrat nuk ju punojnë, kështu me radhë. Normal që është shumë vështirë. Shabani shpreson se do të bëhet një zgjidhje. Inshallah do të marrin masa sepse kështu nuk shkan. Nuk shkan kështu na gjithë me i lypë pagën tonë nëpërmjet mjeteve të informimit apo një greva. Në mbështetje të punëtorëve teknike ishte edhe kryetari i sindikatës së punëtorëve të sektorit privat. Ne kemi paralajmëruar më shumë se një javë ditë se nëse pagat tona nuk janë në momentin e saktuar ne kemi hyrë në grevë. Na tash vetëm këta po e bëjmë të gjithë punëtorët, domethënë me përjashtim të një punëtori që na mungon dhe ai punëtor na ka munguar dhe është deklaruar se nuk ka mjete për me ardhur në punë. Azemi tregoi se kanë pasur takime me drejtorinë e shëndetësisë në Prishtinë. Ne me drejtorin e shëndetësisë të komunës Prishtinës kemi pasur komunikim edhe dje, kemi pasur komunikim edhe sot, përderisa drejtori i shëndetësisë fajin e gjuhën tek kompania, por megjithatë po them për neve nuk është fort me rëndësi është i komunës ai kompanisë, për ne është me rëndësi që kemi ardhur deri te ky moment. Televizioni ka tentuar të marrë një qëndrim edhe nga komuna për këtë çështje, por të njëjtit gjatë ditës nuk kanë kthyer përgjigje.